e dramaturgjia e Lope de Vega. Lope de Vega kërkon e, në histori baza për bashkimin e popullit me pushtetin mbretror. Pra ka një lloj nxitje të, të ndjenjes së përkatësisë. Dhe me të vërtetë në këtë kohë, ashtu si në periudhën e parë të mesjetës, aspiratat politike të popullit spanjoll visheshin zakonisht me formën e ideve të monarkisë. ë Lope de Vega pa natyrën e vërtet të pushtetit mbretëror, ë pra për dominancën në Spanjën e kohës së tij dhe për pra atkohë justifikoi zhvillimin që kishte marrë dhe fuqin, të cilën nëpërmjet të mbretit dhe nëpërmjet të unitetit që kishte le të themi si territor ndikuan në fuqizimin e Spanjës një fuqi botërore. ë uh, Ai ishte një partizani i vendosur i sistemit të absolutizmit, të cilin ai u përpoq ta pajtonte me tendencat e veta demokratike dhe humanitare, uh, sikur uh, sikur dhe u detyrua ta idealizoi figurën e mbretit pikërisht për ti shërbyer qëllimeve të lartë të forcimit të Spanjës, a. pra i shihte dhe Spanjën dhe mbretin si një figurë unike dhe ë uh, me artin e tij synonte të konsolidonte këtë këtë lloj pushteti i cili uh, në atë kohë ishte shumë pozitiv le të themi për Spanjën. Po Nikosish si artisti i uh, dhe i vërtetë ai nuk mund të mos jepte uh, pushtetit mbretëror të kohës së vet, një dritë të vërtetë dhe mos dhe të mos paraqiste, pra nuk mund të mos paraqiste në krim të ajinë e tia të që shikonte, pavarësisht idealizimit që i bënte të këti pushteti. Dhe shembuli i qartë është në fund të dramës, ku uh, tregojët që me gjithë i fali fshatarët, në fuente o vëhunan, mbreti në fillim i përdori të gjitha mjetet për t'i përulur, por pastaj le të themi gjeti një kompromis me ta. ë Pra, në një herë, Lope de Vega mbron këto pikpamit tipika aristokratike, si dhe vetë parimin e nderit e, si një, si një marveshje, le të themi, shëqërore të kohës. Në piesën qeni në kasht, kontesha Diana, që i përbuz adhuruesit e saj e, aristokrat, bje në dashuri me sekretarin e vetë Teodoro, i cili ishte një plebej menqur dhe i talentuar. E, penges për martesën e tyre është ndryshimi i pozitës e tyre shëqërore, pra janë në pozitat të ndryshme shëqërore, dhe ai i tiran mizor që quet ndërë, thotë Davega vetë Diana nuk do jep të jepte rëndësi kësaj, po ajo ë nuk do që ta dënoi opinioni i shtresës së vet. Dhe rrugën e, për të dalë nga kjo gjendje e gjen shërbëtori i Teodorit, që me djallëzitë e tij i rregullon punën në mënyrë që zotërinë e tij fillojnë ta konsiderojnë të gjithë si një person të njohur dhe të pasur. Diana e di që ky është një mashtrim, por por pajtohet me knajsi me këtë loj në mënyrë që edhe të martohet me Teodorin, por dhe mos uh, përflitet uh, nga sëra e vetë. Lope da vega kënaqet me një zgjidhje kompromisi dhe me kërkesat e nderit aristokratik që janë fatale për ndjenjën e njeriut. Por, normalisht edhe këto duen marë parasysh. As Diana dhe as Teodori nuk kanë gudzimin të ngrien haptas uh, kunder kësaj tradite, dhe pajtohen me kontradiktën në mes uh, drejtësisë së brëndshme, pra ose më saktë dashurisë së tyre dhe formalizmit, pra që ato ti përshtaten aty mjedisi ku jetojnë. Gjithashtu karakteristikë është dhe natyra e vërtetë e ndjenjave që hyn në konflikt me ligjin e nderit. Simpatia e Janës për sekretarin e vet lind për shkak të xhelozisë, kur ajo mëson se Teodorit do të martohet me kamarieren e saj, Marcel. Ëh dhe për sa i përket vetë Teodorit, ato nuk e shtyn aq shumë dashuria ëh ndaj Dianës, e, sesa ambicia, e, pra që të ishte edhe ai pjesë e kësaj sëre aristokratike. Dhe por sa Diana e përçmon, ai është gati më një herë të kthehet tek Marcela. Pra sa do që kohët kanë ndryshuar, gjithmonë janë aktuale këto tema të gjitha këto i do pësojnë një zakonisht tendencat humanistët të pjesës, por objektivisht në të demaskohen këto paracykimet e më dha dhe të aristokracisë. Lope de Vega është kontradiktor dhe në qështje e fes dhe të politikës fetare të epokës. Kontradikta shihet dhe në metodën e ti artistike, duke u përpjeku në qdo mënyrë që të vërë në duke vlerën e personalitetit njëriut, uh, ai krijon karaktere krejt individuale. Nga njëra anë synon të jetë sa më i natyrshëm dhe nga ana tjetër fut në dramaturgjinë vet uh, një sasi të madhe konvencionalizmash. të gjitha këto kontradikta pasqyrojnë në fund fundit e, kontradikta ndërmjet tendencave humaniste, shumë të fuqishme në vedien dhe në ndjenjën e Lope da Vegës dhe tendencave të rendit feudal dhe katolik me të cilat e, ose më sakt koha e poka e ti ishte, ishte embushur. Por si do qoftë këto antë të krimtarisë të ti nuk e ersojnë në syte njerëzve të ti dhe në dhe temin e gjykimin e letërsisë të tij dhe të personalitetit të tij, sepse ai vuri baza të vërteta humaniste dhe popullore në krijtarinë e tij dhe kjo ndikoi në popularitetin e tij kaq të, ti ka të madh. Lope de Vega jo vetëm që krijoi në atdheun e vet një shkollë të gjerë dramaturgësh, të cilët ndoqën në rrugën e tij, por ndikoi mjaft edhe në dramaturgjinë europiane. Në Francë mësuan shumë për ti, për sa i tekon metodës e, dhe teknikës dramaturgjike dhe shumica e dramaturgëve të shekullit të 17 si Rotru, Siriano de Bergerac etj u ndikuan nga nga ky stil. Nga stili i saj këto shfaqje teatrale harmonizoheshin plotësisht me karakterin e përgjithshëm të dramaturgjisë së Lope de Vegas, por në këto kushte zhvillohet dhe krimtaria e vazhduesve të tij dhe prej tyre vëndin e parë e z Tirso de Molina, i cili shkroi pjesë thellësisht fetare dhe komedi shumë optimiste dhe të gëzuara që i dhan i dhan shkak në fakt ndjekjes së tij prej klerikëve. Krimtaria e Tirso de Molinas karakterizohet po nga një frym kontradiktore që karakterizoi dhe krimtarine, lopet e vegës, sepse normalisht nuk ishin të qartësuara ende elementet, dhe një element i ri në krimtarine ti në krasim me dramaturgjinë e lopet e vegës është krimi i gjinisë të dramave fetaro-filozofike, që përgatitën shfaqe e, e pjesëve të këti loj më tej pastaj nga e, kalderoni, që do të shkruante në këtë drejtim. Në këtë grup hynë dhe pjesa më njohur, e, e Firzo de Molinës, çapkëni i Sevillës. Ky është një përpunimi i parë letrar i njohur i legjendës mbi Don Juanin, që shërbeu si një burim për të gjitha përpunimet e mëvonshme të këtij subjekti e, prej Molierit, Merimes, Pushkinit e tjerë e që legjend ka origjin uh, folkloristike. Në bazë të saj është tregimi mbi një gudzimtar që therrret për dark statuën e një të vdekurit dhe që këtë pastaj e paguan me jetën e tij. Ë uh, prej ndjekësve të Lope de Vega's uh, meriton të përmendet dhe Gilan de Castro uh, i cili jetoi në vitet nga viti 1569 në vitin 1631 dhe që mori shpesh herë subjekte të veta prej romancave popullore. Dhe janë karakteristike për të gjallëria e imaginatës dhe paracitja e gjallë dhe bukur ose dhe fuqishme aventurave fantastike. Model për këtë është rinja e sidit, subjekti i së cilës nuk mbështetet në poemën e Sidit që është një poemë e vjetër, por në romanet popullore në lidhje me të. Kjo pjesë që ka merita poetike është e njohur mes të tjerash dhe nga shkaku që ka shërbyer si burim për Sidin e Corneille, i cili përsa i përket subjektit dhe paraqitjes së personazheve, pra e kopjon shumë Gilien de Castro.